Ashtë vërtet që kanë arrestuar. E kanë arrestuar Udhashin thotë që në Tiranë. Kush e ka arrestuar sigurim? Shërbimi informativ. Për çfarë arsye? Po din ata tash të kujtohen. Po sigurisht e dini edhe ju, po. Jo, jo. Thuhet që për kontraband tarm. Ah, jo, jo, jo. Nuk ish filluar atëherë fare, lëvizja me armë. Taçi mos. As mos burimi kot, as mos kritikojmë të tjerë kot. Veç ka qenë arrestuar. Të gjithë të huajt janë detyrim i shërbimit të mbahen në kontroll.